që të studioj deri në fund televizion. Ndihmohet gjendim. Po, çfarë shumë njerëz për shkakun përdorin sot është bipolar. E thon kështu si kalim kohë ose. Po nuk e din kuptimin. Po nuk e din tamam dhe po ta shikosh, domethënë i jepen të tëra ato që e karakterizojnë çrregullimin, pastaj i jepet një aparat ndihmës se si mundet që edhe vetë të ndihmosh. Pa shkuar akoma ke profesionisti, po ka pastaj edhe një bateri testesh, të cilat sot ju e dini shiten në botë, ka edhe në fund edhe një fjalor, pra ndihmon edhe lexuesin i cili ka dëshirë. Është mirë të jetë bibliotekën e çdo shtëpie, siç është, po themun ty, mund të ishte një libër i mjekësisë së përgjithshme për të pasur një ide për sëmundjet. Se në sëmundjet mendore ose problemet e çrregullimit. Është perfekte kur e mendon, ëh, mund të gjesh ndihmë në gjithçka, sepse shoh teksa shfletoi anoreksia nervore dhe bulimia, një tjetër kapitull. Po, sëmundja e Leti Dajanës. Po, një tjetër kapitull sepse në kohët e sotme janë të shumtë apo shtohen shumë rastet me stresin, me ankthin, me çrregullime të tjera, të cilat mund të gjesh ndihmë te ky libër dhe për cilat do doja të flisja edhe pak më pas. Profesor, po le të kushtojmë edhe pak vëmendje pjesës Mira Kopje përmenda që është shitur, por nga ana tjetër ju thoni që nuk mund të bëhet më një tjetër si kjo apo jo. Jo, bëhet. Çdo gjë mund të bëhet. Sa punë mund të kërkoj? Shiko, unë nuk dua të, se thua, të injoroj punën e se s'dhe do të një votim tjetër të paktën. Studiusve, ose profesorëve, pedagogëve që janë kushtuar kësaj fushë. Puna është që në këtë formë, nuk në këtë formë siç pretendova unë ta, se edhe siç e bëra, nuk e gjen as në vendet e tjera. Pse? A i bën diagnostikën më vete si liber, pra si diagnostikohen, a i bën terapin më vete, a i mund të ketë një bateri testesh të cilën duhet të blesh më vete. Unë në përpoqja të bëjt të gjitha bashkë, duke, në thonjë se po them, duke mërë parasysh që shqiptarët janë dhe pak dembel, në fakt kjo nuk është punë për dembel, po gjithsesi që të lexoj disa libra, e ka më të vështirë se sa të ketë të tëra të më përmbledhur në një libër. Dhe kujdo që e merr, edhe ata që më kanë thënë që kanë bler, edhe miqve që kam dhuruar, i kam thënë mos mendoni se do ta lexoni. Nuk është një libër për ta marrë dhe për ta lexuar nga fillimi në fund. Është një libër referencash që sa herë do të të duhet, çfletohet si një fjalor. I domosdoshëm në çdo kohë. Shpjetso. 20 vite që nga momenti që është dotuar për. Kjo ka qenë edhe unë nuk e prisja me të drejtën. Sa vite keni punuar për këtë, sepse duket sigurisht puna e një jete kjo. Ashtu është. Prandaj është qenë libri i jetës, sepse unë kisha mbledhur shumë materiale dhe thash nuk mendoja që kisha kohë ta bëja gjatë kohës që isha aktiv akoma. Dhe jepja mësime, kisha shumë aktivitet. Mirë po thash, u bllokova në shtëpi për ca kohë dhe kjo më ndihmoi që ta përmblidhja dhe ta nxjerra më përpara se ç'kisha planifikuar. Po, ka informacione, të paktën edhe ju jeni shprehur për këtë se libri është vjedhur dhe botuar pa leje. Edhe kjo është. Cilat janë raste, nga kush? Shikoj, mua më kanë thënë që është marrë në Kosovë dhe është botuar se ky, nëse vëre ka dhe kopertinën të trashë, domethënë është një libër edhe pak a shumë kështu i mund të heqësh atë mbështjelljen. Është një libër që domethënë edhe kushton. Fjale vjen, kur më kanë thënë për koston, dhe më thonë që e këtë shtrejnët, këj botu si më falë, shtë përshkonje e fundit, këj vazhdojnë të shqidet me 2500 lek të reja, që kuptohet, mund tjetë në që ke shtrejnët për ose 25 konsumatorin shqiptar, po këto shkojnë nga 100-150 euro në botë, edhe shumë shtrejnët, pëse sepse është një libër i shtrejnët dhe nga vetë fakti që ka skica, ka kopertin të trash, ka shumë gjëra. Pra, faktikisht, këj si libër, me thënë të drejten, nuk e di, ndërën më të madhë, ju e dini, me kam bërë kur bërë promovimi. Profesor Ylli Popa. Në 2004, po, dhe duhet të citoj pak Ylli Popën, sepse në fakt bajti një fjallë të ti, aso ko ishte kryetari akademisë. Po, dhe veç të tjera është shprehur, duhet të falenderojmë profesor Pangon për këtë dhuratë, për punën e jashtëzakonshme. Në Rusi, kur studioja unë, këto libra i bënin grupe autorësh dhe jo një i vetëm. Fjallë shumë vlerësuese, shumë të vërteta, në fakt, dhe punë voluminoze e një njeriu të vetëm. Ajo natë mua nuk më harrohet sepse... Si ishte, e kthejmë pak në vëmendje? Po, ajo natë nuk më harrohet sepse nuk merrin pjesë vetëm figurat e, le të themi, të Akademisë së Shkencave, vetëm studius, profesor, koleg, po dhe pothuajse gjithë politika. Pothuajse gjithë politika nga të dy krahët. Pra mori pjesë ministra, gjithë bota akademike dhe politike. Dhe bota politike, sepse ishte ndofta dhe ishte edhe diçka që fakti që merrnin pjesë dhe se thua do fliste edhe profesori Ylli Popa, dhe fakti që ishte një diçka e munguar. Unë atë kohë isha dhe figurë më frekuente në ekran. Pa. Dile shumë më shpesh dhe isha e përqendruar kryesisht në isha dhe dekan fakultet. Dhe më thënë, edhe emisionet televizive në atë kohë ndilja më tepër në fushën e psikologjisë. Po thuj se të gjitha ishin për fushën e psikologjisë. Kështu që ishin të gjitha premisat që të kishte një pjesëmarrje shumë të gjerë dhe shumë kuriozitet.
Dhe edhe unë nuk e prisja, pastaj po eci vërtet në mënyrë të çuditshme dhe kudo. Kudo, domethënë Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, kudo, kudo. Na sa kohë morën pjesë Nano, morën pjesë Berisha. Ka qenë Nano, ka qenë Meksi, ka qenë Berisha, po. Po, pra u bën bashk figura të njëra politike. Nuk kujtohet që lëvizja e Kati Parke i dyti, në dy katet kishte njerëz tek Hotel Grandi, ka qenë në blok. Lëvizdin u bë një kuptat, që zakonisht në 2004 nga ndonjë kuptim i vogël, domethënë ishte goxha, domethënë pjesëmarrje dhe interes. Më pas a morët feedback për librin? E lexuan, sepse ju thatë që është një libër që nuk mund të lexohet nga fillimi në fund, po kërkohet. Shumë është shkruar, kanë bërë dhe komente, kanë shkruar dhe në Kosovë dhe Maqedoni. Ne sot e sillim në vëmendje të gjithën, duke thënë edhe në kronologji. Po. Dhe shumë njerëz që kanë takuar, kuptohet, nuk e thash, nuk ishin, si thua, në rol studiusi, por ishin njerëz që kishin pasur interes dhe tregonin interesin. Fjala vjen, kishte një çrregullim me, le të themi, stresit post-traumatik me vajzën dikush. Dhe kishte bërë prop ta çfrytëzonte librin dhe më takon dhe më konsultohet, kam bërë mirë, i kam thënë kështu, kam bërë këtë. Të tëra këto kuptohet i trajton profesionistë, por prap disa elemente është mirë ti dish, sepse minimalet orientojnë pastaj ku të shkosh. Jemi mësuar në fakt që të sillim në vëmendje vetëm ngjarjet politike, po në fakt kjo është një ngjarje shkencore, le të themi kështu apo jo. Dhe nuk e di se sa e kemi rastin për të patur tjera, sepse kjo është një punë promovime bëhen, po, promovime bëhen, me thënë të drejtën dhe ju keni të drejtë. Nuk flas thjesht për fushën e psikologjisë, unë kam kushtuar mbi 40 vjet jetës time. Po në çdo fushë të krijimtarisë, të shkencës, histori.